Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Vazhdimisht prekeni nga ulçrat, jashkaqe dhe kura që e trajtojnë atë për 24 orë. Ulçra gastrike ose ulçra si që njohim ndryshe, ulçra e stomakut, është lezion, dëmtimi mukozës ose cipës gastrike, që ndosë rezultati irritimeve, gryerjes së kësaj të fundit nga acidet e pranishme dhe sekrecionet gastrike. Kjo patologji haset më shpesh në moshat 40 vjeçare, por së fundmi është të vënë re një tren në rritje i të prekurve nga moshat më të reja të lidhura më shumë me stilin e jetës së tyre. Por cilët janë shkaktarët e ulçrave të stomakut dhe çfarë duhet të bëjmë që t'i parandalojmë dhe ndalojmë ato? Në 70% e rasteve ulçra gastrike shkaktohen nga prezenca e bakterit Helicobacter pylor, dhe ka edhe raste ku shkaktarët mund t'jenë përdorimi afatgjatë i barnave anti-inflamatore jo steroidale, prania e sindromës së Zollinger, gjendje në të cilën trupi prodhon më tepër acid. Shenja dhe simptomat karakteristike të kësaj sëmundje janë këto. Shenjat dhe simptomat më të zakonshme të ulçrës së stomakut është një ndjesi djegje ose dhimbje e lokalizuar në qendër të barkut, e cila intensifikohet disa orë pas konsumimit të ushqimit, pra kur jeni me stomak bosh, dhe mund të zgjasë për disa minuta deri në disa orë. Të tjera shenja për simptomat e ulçrave përfshin djegje, dhimbje të stomakut ose urtë, nauze ose të vjella në disa raste me prezencë të gjakut, refluks gastroezofagal, mungesë oreksi, dhimbje që përmirësohet pas konsumimit të ushqimit, fryrje abdominale, ndjenja të të ndjerit të ngopur, rënje nga pesha, anemi shoqëruar me simptoma të tilla si lodhje, zbehje e ngjyrës së lëkurës, vështirësi në frymëmarrje e të tjera. Në rast se vini re, pranin e simptomave të mësipërme, rekomandohet të drejtoheni për një konsultë të specializuar tek mjekët gastroenterolog, i cili bën vlerësime mjekësore të gjendjes. Në të tilla raste, ekzaminimi bëhet nëpërmjet endoskopisë së stomakut, gastroskopisë dhe në raste të caktuara, mjeku e shet të nevojshme që mund të merret edhe biopsi. Në rastet kur personat janë diagnostifikuar me ulçër në stomak, trajtimet që rekomandohen nga mjeku specialist që të përcaktohen në varësi të shkakut, simptomave dhe gravitetit të kësaj patologjie. Ky trajtim mund të jetë medikamentoz ose kirurgjikal në raste të avancuara të kësaj sëmundje. Pjesa më e madhe e personave me ulçra rekuperojnë në për një ose dy muaj pas ndjekjes së trajtimeve të përshkruara nga mjeku. Pjesa tjetër ka nevojë për ndërhyrje urgjente. Simptoma më e zakonshme e ulçrës së stomakut është dhimbja, e cila është e vendosur në kafazin e krahërorit. Dhimbja ulçrës ndodhet në intervalin midis ngrënjes kur stomaku është bosh dhe lirohet kur konsumohen ushqime. Por në disa raste kjo dhimbje përkeqësohet edhe më tepër duke ngrënë. Mund të ndodhë që ulçra të shoqërohet me të përzira dhe me të vjella. Simptomat e saj prirën të ndodhin në periudha që zgjasin nga 1 deri në 2 muaj, sidomos në pranverë dhe në vjeshtë. Ulçra është një lezion që ndodh në sipërfaqe të brendshme të stomakut ose duoden. Lëngjet gastrike të sekretuara nga stomaku janë shumë acide dhe gërryese. Kur faktorët mbrojtës të mukozës gastrike dhe duodenit janë më pak shkak, ato mund të jenë inflamacionet kronike ose të veprimeve irrituese. Sulmi e enzimave të tretjes shkakton plagët të quajtur ulçër peptike. Shkaqet kryesore të kësaj çrregullimi janë gastriti kronik, faktorët gjenetik, prodhimi i tepërt i lëngjeve, acidit të stomakut, faktorët sociale dhe mjedisor, duke përfshirë zakonet e pirjes së duhanit dhe keq ushqyerjen, stresin dhe veprimi i barnave. Në shumë raste, ulçra gjithashtu mund të jetë shkaktuar nga bakteri Helicobacter pylor. Ushqimi luan një rol shumë të rëndësishëm në parandalimin e ulçrave. Personat me ulçër nuk kanë asnjë përfitim të veçantë nga të ashtu quajtur dieta në të bardhë. Në vend të kësaj, një dietë e ekuilibruar është e dobishme si në aspektin e kalorive, ashtu edhe në përmirësimin e situatave. Ushqimet kundër ulçrës duhet të jenë me vlera të ulta ushqimore të rafinuara me yndyrë të lartë. Është shumë e rëndësishme të ndani konsumimin e ushqimeve në tre vakte kryesore dhe në dy të vogla.
Ushqime duhet të konsumohen nga dalë, duke u përtypur qetë dhe mirë. Është rëndësishme të mos hani në mënyrë të pakontrolluar. Ata që vuajnë nga ulçra duhet të përshpejtohen nga dieta e tyre, verën dhe gjithashtu duhet ta largojnë edhe birrën dhe të gjitha pijet e tjera alkolike, sepse alkoli stimulon edhe sekretimin e acideve. Ndoshta alkoli mund të merret duke vëlluar me ujë, por gjithsesi në sasi të pakta. Gjithashtu për të shmangur është edhe kafeja, çaji dhe produktet e tjera që përmbajnë derivatet kafeinës, mund të favorizojnë fidhimin e ulçrave ose vonojnë shërimin e asaj me pijet me sheqer duke përfshirë edhe lëngjet e frutave. Është gjithashtu e këshillueshme për të shmangur ose të paktën me kufi konsumimi ushqimeve që stimulojnë lëngëzimin e stomakut, për shembull të kufizojnë kripën dhe supën e mishit, por duhet të përjashtohen nga dieta e erëzat, veçanërisht piperi, speci kuq dhe të gjitha ushqimet pikante. Ata që vuajnë nga ulçra duhet të ndalojnë plotësisht pirjen duhanit. Në fazën akute mund të kemi edhe probleme me shtirjen e problemeve të stomakut. Është i qumshti i dhisë së papërpunuar që është efektiv kundër ulçrave. Bimët që mund të jenë të dobishme janë kamomili, jamballi, farat e senës, kërpullat, xhenxhefili, barboza, lëngui lulështrydheve dhe rënjët, të cilat mund të jenë shumë të shëndetshme për organizmin. Është rëndësishme të tregoni të kujdesshëm me shenjat që jep trupi juaj, pasi në të kundërt mund të keni probleme me rikuperimin dhe kurimin e kësaj sëmundje. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Ndërsa ulçra në stomak dhe ajo duodenit mund t'jenë mjaft sfiduese për t'jetuar me to. Lajmi mirë është se gjatë orarit të punës jo mund t'i kurohuni ato natyrshëm. Këto janë disa nga praktikat më të mira, lëndët ushqyese dhe përbërësit që mund të përdoren për të mbështetur procesin e kurimit. Ushqimi i lëngshëm. Çrregullimet e tretjes ose poriten me përhapjen e tyre me shoqërinë tonë moderne. Ushqimi i dobët, fryrja e urthit, çrregullimet e gazrave dhe zorrës së trashë janë më të zakonshme në ditët e sotme. Këto gjëra nuk janë normale dhe mund të jenë mjaft shkatruese për jetën e përditshme. Agjerimi dhe ushqimi i lëngshëm janë thelbësore në procesin e shërimit. Ngrënia e ushqimeve të ngurta kur kemi ulçra do të ishte analoge me përpjekjen për të ecur me një këmbë të ndrydhur ose të thyer. Ushqimi i lëngshëm do të ishte sikur të jepni këtij individi me një këmbë të ndrydhur pa teric, në mënyrë që mund të bëj edhe një shëtitje, por të mos ketë ngarkime të vazhdueshme në kyçin e këmbës. Ushqimi i lëngshëm në formën e smoothit, supave, lëngjeve të tjera siguron lëndë ushqyese kryesore për të mbështetur shërimin. Gjithashtu është rëndësishme të ulni edhe stresin. Kur trupi është nën stres, tretja nuk ka përparësi. Kjo rezulton nën prodhim të acideve të enzimave të stomakut. Lëngjet tretëse japin një rol mbrojtës të sterilizimit e ushqimeve që ham, e cili mban ekuilibrin opsional në mikrobiom. Ngrënën ndërsa stresohesh në mënyrë kronike nga dalëson lëvizjen e zorrëve, duke bërë që ushqimi të mbetet në zorrët e vogla, në zorrën e trashë, ose më gjatë se sa duhet. Kjo amulie e zorrëve promovon rritjen e bakterieve dhe inflamacionit. Mbirja në rrallë të bakterieve mund të prodhojë toksina që hyjnë në rrjedhin e gjakut, e cila shkakton shumë inflamacione në të gjithë trupin e njeriut. Është rëndësishme që gjithmonë të keni strategjinë e duhur për të trajtuar problemet e stomakut. Pasi mund të kemi simptoma të zakonshme të ulçrave që përfshijnë pareati në mes të vakteve të ushqimit ose gjatë natës, pareati kur hani ose pini, dhimbjet e stomakut që zgjohen gjatë natës, ngopje të shpejta, lodhje, djegje dhe dhimbje të mpirjeve të stomakut tuaj, pareati që zgjasin për disa minuta ose disa orë të tëra. Nëse ulçra ose problemi juaj shoqërohet me këto simptoma, kjo mund të shkaktojë simptoma të përzira, vjedhje gjak, dhimbje të papritura dhe humbje e shpesht të peshës, gjak në feqe, dhimbje në shpinë. Të gjitha këto simptoma nuk duhet t'i neglizhoni, por më njëherë duhet të shkoni tek mjeku të merrni trajtimin e duhur. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj
mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.